Ata e kishin marrë me kohë vendimin për ta vrar. Por ndoshta kjo ishte për ta periudha më e mirë për t'i dhënë fund në mënyrën e duhur. Ndaj për këtë qëllim, kishin marrë të gjithë masat e duhura për ta zënë në prit, duke thirrur në armë edhe një vrasës me pagesë. Por Ines Hajrulla, i njohur me Nofkën Sakati, dhe miku i tij Ervis Matodashaj, thirrur si qorri, nuk ishin dhe aq të panjohur mbi rreziqet që u kanoseshin. Madje, ata e dinin shumë mirë se vënja këmb në qytet pa u kujdesur do të ishte për ta një eliminim i sigurt. Ashtu siç në fakt Sakatit i kishte ndodhur edhe më herët, kur ishin përpjekur të avrisin nëpërmjet një shpërthimi të telekomanduar, që e la të gjumtuar për të gjithë jetën. Por si u zbulua atentati? Grupi porositësve dhe i ushtarëve që kishin paguar për të ndjekur dhe vrarin e Hajrulla në muaj ngushtë të vitit 2023, dhe cilat ishin mërit e thella që organizatorët e vrasjes kishin me këtë personazh, që duket se pas eliminimit të një tjetër lideri të krimit në qytetin e Vlorës, në këtë rast, Edison Arizaj, të njohur me Nofkën Edison Paqedjeguri, duket se kishte marrë frenat e botës eliksive në këtë qytet. Duke hyrë pse jo në hise, personazheve të tjerë në këtë qytet, që kërkonin të kapnin lojrat e fatit. Gjithçka sipas dosjes së siguruar nga emisioni në shënjesër, duket se nis pas arrestimit të një shtetasi nga Shkodra, i cili, në mesin e muajit gusht të vitit kaluar, kishte zbritur në qytetin e Vlorës, ku ishte parë shpesh të qarkullonte në zonën e frekuentuar nga bosi i ri. Frekuentim që duket se i kishte rënë në sy edhe ushtarëve të këtij të fundit. Ky vrasës me pagesë ishte Amarildo Nikolli, Gjani, i cili, më 7 gusht 2023, u arrestua pranë zonës së njohur si Ujë i Ftohtë në Vlorë, me një silenciator me vete, që mbante në gojën e armës një plumb gati për qitje. 35-vjeçari, që me vete mbante edhe një çantë shpine, ku në brendësi ju gjetën një sasi municioni, kapuçet e doreza, nga ku u zbulua se ai ishte aty për të vrarë Ines Hajrullan. Nga aktet e përcjella nga prokuroria Vlorë, ka rezultuar se më datë 7 gusht 2023 në orën 12:47 në lagjen Ujë i Ftohtë në qytetin e Vlorës, gjatë kontrollit fizik të kryer shtetasit Amarildo Nikolli nga shërbimet e policisë së sektorit Fast Albania, janë gjetur në cilësinë e provës materiale një pistolete markës Pietro Beretta me një silenciator, me karikator të mbushur me 14 fishek të kalibrit 9 mm, si dhe një fishek i futur në folën e qitjes. Gjatë kontrollit të banesës me qira që ky shtetas kishte marrë në qytetin e Vlorës në afërsi të shkollës 1 Maj, u gjendën po kështu një palë dorashka plastike me mbishkrimin Kedman. Por kush ishin njerëzit që fshiheshin pas Nikollit? Dhe cila ishte lidhja e tij me njërin prej tyre? Konsideruar si personi kyç që kërkonte eliminimin e Hajrulla. Dhe cila ishte përplasja e tij e vjetër me atë që njehej si bosi i ri i qytetit? Inati mbartur në kohë, që ishte kthyer për të në nevojë të domosdoshme për ta eliminuar. Sipas rrëfimeve dhe dekriptimit të bisedave midis antarëve të grupit të strukturuar kriminal, të gjetura edhe në telefonin e Amarildo Nikollit, atij që ishte paguar për të hequr qafën e Hajrulla. Personi kyç që po investohej për të mbyllur hesapet me të, del se është Leonard Luzi, banues të Vlorë, i njohur me pseudonimin Nart Çami ose Daku. Në lidhje me atentatin e dështuar ndaj shtetasit Ines Hajrulla, procedimi penal është regjistruar në bazë të referimit të drejtorisë së përgjithshme të policisë mbi dyshimet për një grup të strukturuar kriminal, në përbërje të të cilit janë shtetas me banim në Vlorë dhe Tiranë, të cilët kryenin vrasje me motiv hakmarrje për llogari të grupeve të tjera kriminale. Në përbërje të këtij grupi dyshohet se është edhe shtetasi Leonard Luzi, banues në Vlorë, i njohur ndryshe me pseudonimin Nart Çami ose Daku. Por Leonard Luzi, që mban edhe mbiemrin Zeino, dhe Amarildo Nikolli, nuk ishin koka dhe pjesëtari vetëm i grupit kriminal që ishte vënë ndjeke për të vrarin e Hajrulla. Hetimet zbuluan se bashkë me ta, ishin edhe dy personat të tjerë, që kishin rol aktiv në survejimin e shënjestrës dhe mbledhjen e informacionit të nevojshëm për lëvizjet e ti, si dhe kohën kur duhet ta godisnin. Këta persona kishin Muharrem Koroveshi dhe Erion Zeino. Edhe pse në fillim Amarildo Nikolli nuk pranoi të fliste për grupin e tuaj, pa i shpejtu thyje, duke të reguar, jo vetëm arsyen e ardhjes në qytetin e Vlorës, por edhe bashkëpunëtorët e ti në vrasjen e bujshme, që ata kishin menduar të realizonin në qytet.
Gjatë marrjes në pyetje fillimisht tetasi Amarildo Nicoli Gjanej refuzoi të jepte shpjegime, por në vijim ai pranoi të bashkëpunojë dhe të tregojë me detaje se ishte kontraktuar nga Leonard Luzi për të kryer vrasjen e dy personave në qytetin e Vlorës, konkretisht e Ines Herulla me Novkën Sakati dhe Ervis Matodashaj me Novkën Qorri, dhe se për të kryer këtë vrasje është ndihmuar edhe nga të bashkëtuarit Erion Zeno dhe Muharrem Koroveshi. Po përse Leonard Luzi kërkonte me kaq ngulm të vriste sidomos Ines Herulla? Dhe a ishte ai në të vërtet financuesi i ekzekutimit? Apo dikush tjetër e kishte ndërmjetësuar duke ditur dhe shfrytzuar hakmarrjen e tij të vjetër me Herullan, me qëllim eliminimin e tij? Dhe si ishte njohur ai me Amarildo Nicollin, i cili po tregonte hapasapi të gjithë dinamikën se si ishte rekrutuar, por dhe detaje interesante për grupin e dues, për të kuptuar se si funksionon një grup kriminal, dhe cili është organizimi i tyre nga baza deri në majën e piramidës. Por, edhe pagesat se sa blen një vrasje e niveleve të tilla, të përcakton dhe rëndësinë e kokës që duhet hequr nga trupi. Si në këtë rast, kur valixhe me para për kokën e Herulla dhe Matodashaj, ishte e mjaftueshëm e majme. Amarildo Nicolli ka deklaruar se me Leonard Luzin ja njohur në Burg në Itali. Ky shtetas i ka dhënë porosin Nicollit për vrasjen e Ervis Matodashaj dhe Enes Herullaj, kundrejt pagesës 250.000 euro për secilin. Për kryerjen e këtyre vrasjeve, Amarildo Nicolli do të ndihmohet nga dy lidhjet e Leonard Luzit, shtetasit Erion Zeno dhe Muharrem Koroveshi. Por interesante në rrëfimin e Nicollit është njeriu i veshur me mister që jeton në Dubai, i cili kërkonte me vendosmëri eliminimin e Sakatit. Por cili është ky personazh? Dhe cila ishte pengesa që i kishte krijuar Herulla? Dhe pse ai kishte gjetur Leonard Luzin për ta quajtur të mbyllur këtë punë? Nga hetimet rezulton se financimi për vrasjen e Enes Herulla do të kryhej nga një shtetas nga Vlora me qendrim në Dubai. Arsyeja për vrasjen e këtyre shtetasve ka qenë marrja e kontrollit të lorave të fatit si dhe për hakmarrje, pasi kishin vrarë nipin. Pra, si shikohet, Enes Herulla ishte futur dhe po zhvillonte aktivitetin e paligjshëm të lorave të fatit në qytetin e Vlorës. Regi i cili kishte rëndësh me interesat e konkurrentëve të tij, por edhe me disa ngjarje të mëhershme kriminale, ku ai del se ishte i përfshirë. Ose kur rivalet e ti mendoni se ai kishte gisht. Por për t'ju kthyer edhe një herë personit të Amarildo Nicollit dhe vërtetuar se sa të besueshëm ishin thënjet e tij kundrejt personave të tjerë të përfshirë në planin për ekzekutimin e Ines Herulla dhe miku të tij Ervis Matodashaj, grupi tetues ju desh fillimisht të merrte disa konfirmime që lidheshin me armën e krimit, por dhe me gjurmët e tij të gishtrimve. Në lidhje me armën e sekuestruar tip Beretta, ajo del se është një nga shumë armët e vjedhura në një dyqan armësh në Maqedoninë e Veriut, më datë 22 nëntor 2017 në këtë shtet. Po kështu nga aktimi përgjigjes së Interpol Roma, konfirmohet se gjurmët e gishtrinjve i përkasin shtetasit të regjistruar në Itali Amarildo Nicolli Gjanej, i datë lindjes 23 shkurt 1988. Sipas grupit tetues dhe rrëfimeve të vetë Amarildo Nicollit, ishte pikërisht jeta në Itali dhe aktiviteti kriminal që ai kishte ushtruar në këtë vend që e kishin vendosur të riu në Othkryq. Por, edhe në kushtet e mbjetesës pas daljes nga pridhimi i gjatë i liris, u ishte dënuar për shpërndarje të lëndëve narkotike. Kthimin në Shqipëri në fillim të vitit 2023 me bashkëshorten, e kishte gjetur pa të ardhura, dhe përpasoi në nevojën për para, momenti kur në ndihmë ai thërret kujtesën dhe mikun e tij të kohës së burgjeve në Itali, që nuk ishte askush tjetër, përveçse Leonard Luzi. Un kam banuar me qira në rrugën Don Bosco në Tiranë. Në këtë banesë un kam jetuar me shtetasen XN nga janari deri në muajin maj të vitit 2023 dhe më pas jam larguar në Spanjë. Para se të kthesha në Shqipëri, un kam jetuar në Itali nga viti 2003 deri në vitin 2022, ku edhe kam kryer 9 vite burg për shpërndarje të lëndëve narkotike. Për shkak të gjendjes ekonomike, pasi isha pa punë dhe nuk isha asnjë mjet tjetër jetese, un kërkova ty në kontakt me shtetasin Leonard Zeno, të cilin e kisha njohur gjatë kohës së qëndrimit në burg në Prato të Italisë, ku Leonardi vuante dënimin për tentativë vrasje. Dhe duket se Leonardi ju përgjigj thirrjes për punë të mikut vjetër. Por Amarildo thotë se nuk e dinte që ai që dikur ishte bashkëvojtësi i tij do t'i jepte një punë me më shumë leverdi se çfarë ai kishte menduar. Një vrasje të dyfisht, për të cilët ai do të paguajë shumë mirë dhe do të mbyllte njëkohësisht shumë probleme ekonomike. Kur ishim në burg, Leonardi më tregoi se në Shqipëri kishin vrarë vllain dhe nipin, por për shkak se nena transferua në një burg tjetër,
unë i humba lidhjet me të. Kur erdha nga Spanja, Nardi më kontaktoi dhe më la një takim te një lokal në Tiranë. Ai erdhi vetëm aty dhe gjatë bisedës unë i kërkova ndihmë, gjithmonë me mendimin për shitje lëndësh narkotike, por Leonardi më tha nëse mund të kryeja një punë tjetër me më shumë lek. Kjo punë ishte të ndiqja një person në Vlorë dhe ta vrisja. Ai më tha se objektiva do të ishin dy persona, të njohur me Novkon Sakati dhe Qorri. Nardi më tha se të gjitha punët do t'i bëja vetë dhe pas realizimit të vrasjes do t'largohesha me ndihmën e dy personave. Gjatë dëshmisë të Amarildo Nikolli, Rrëfeu se Nardi i dha edhe karakteristikat e dy personave që do të qëllonte. U për njërin prej tyre, Qorrin, kishte mundur të siguronte edhe një foto të shkëputur nga kamerat e sigurisë e një lokali në qytet. Gjatë njërës prej bisedave, Nardi më dha dhe një foto të personit me Novkon Qorri, që për nga cilësia ishte e dobët, pasi ishte marrë nga kamerat e sigurisë të një lokali. Nardi më tha se mund të dalosh kollaj, pasi Qorri ka sytë si ping-pong, dërsa Ini kishte njërën këmbë të këputur. Nardi më tha po kështu se arsyeja që po kërkonte me kaq ngulmë vrasjen e këtyre dy njerëzve ishte për biznes dhe hasmëri, dërsa pagesa do t'jepe nga një person që ishte në Dubai, por që emri nuk ma tha. Por që duke vrarë këta dy persona, ta do merrni në kontroll Vlorën dhe njëkohësisht bastet dhe gjobvënien. Pasi rënë në ujdi për pagesën dhe kohën kur duhet të kryej krimi, Amarildo dhe Leonardi u takuan edhe disa herë të tjera me njëri tjetrin. Kjo për të vendosur edhe për detajet të tjera që lidheshin me qëndrimin e tij në Vlorë dhe mënyrën se si duhet të vepronte gjatë lëvizjeve në këtë qytet. Ku Nardi do t'i paguante edhe shpenzimet ditore. Dhe për këtë arsye ky fundit i dha si kapar fillimisht një shumë prej 5000 euro. Unë e pranova këtë gjë, jo thjesht për të vrarë këta persona, por për shkak të kushteve ekonomike me mendimin ta shtyja sa ta shtyja atë gjë që Nardi më kërkonte. Pasi dolëm nga lokali, ne shkuam te shtëpia e Leonardit, pranë zogut të zi, ku ai më dha poshtë pallatit 5000 euro. Nga aty, unë shkova në Vlorë për të kryer krimin sipas porosisë që kisha marrë, ku kam dëjtur në një shtëpi të marrë me qira, në zonën e Lungomares. Amarildo Nikolli tha më tej se arsyeja pse zgjodhën që banesën me qira ta merrnin pikërisht në zonën e Lungomares, kishte të bënte me faktin se aty banonin edhe lëviznin edhe dy personat që ishin objekt tani e tutje shënjestrës së tyre. Unë në këtë apartament qëndrova me bashkëshorten time, ndërsa Nardi më kishte thënë se në këtë zonë Lungomare të 7 pallatet, lëviznin dhe pinin kafen dhe personat që duhet të vrisja. Unë në Vlorë shkova që në muajin qershor, vetëm një javë pas isha takuar në Tiranë me Nardin. Dërsa një ditë ai erdhi në apartamentin ku unë po qëndroja në Vlorë me dy persona të cilët ai i quante Biondi dhe Fshatari. Ta persona u identifikuan në vazhdim nga Amarildo si Erion Zeino, i njohur me Novkën Biondi, që ishte kushëri me Nardin. Ndërsa Fshatarit, ai thotë se nuk mundi t'ia mësoj asnjëherë emrin. Erioni do siguronte armët si dhe makinat të cilat ishin në Vlorë. Gjatë kësaj kohe, Biondi dhe Fshatari mësollën në banesë dy pistoleta të tipit Beretta, ku njëra prej tyre ishte me silenciator. Nga bisedat kuptova që baza e armëve ishte në Vlorë. Gjatë kësaj kohe, Nardi më bleu në Tiranë dhe një iPhone. Armët her pas here unë i merja me vete kur dilja në qytet. Unë zakonisht dilja vetë për t'i kërkuar shënjestrat, ndërsa vetëm një herë më ka çuar Biondi për të parë vendet se ku rinin këta persona. Amarildo tha më tej se nuk ju deshun kohë dhe xhiro për t'i pikasur dy objektivat e tij. Jo, edhe në bazë të informacioneve dhe fotos që kishte dhënë Nardi, ku fillimisht ai thotë se gjeti Qorrin dhe më pas Sakatin. Fillimisht unë arrita të gjej Qorrin dhe më pas Sakatin. Qorri kishte në qafë një tatuazh në formë kryqi, kurse Sakati kishte probleme në ecje. Unë i pash shpesh ata të lëviznin veç e veç. Nardi dhe Biondi më merrnin shpesh në telefon nëse i kisha parë këta dy persona. Unë i thosha që po, por nuk mund t'u afrohem pas janë gjithmonë në shoqërinë e personave të tjerë. Por sa vinte gjithmonë e më shumë, presioni po rritje tek ai. Nardi dhe të tijet e kishin humbur durimin, dhe gjithmonë e më tepër po i kërkonin Amarildos ta mbyllte punën me do e mos. Ata më thoshin gjithmonë e më shpesh, bëje, bëje, por unë justifikohesha. Biondi dhe Fshatari më sillnin vazhdimisht çdo ditë nga 100 deri në 200 mijë lekë dhe më pas prisnin telefonata nga unë. Me Biondin flisja në WhatsApp, ndërsa me të tjerët nëpërmjet aplikacionit Signal. Nardi më shkruante gjithmonë me pseudonimin Daku dhe Daku 123, ndërsa Biondi me emërtimet B dhe Kusho, kurse Fshatari me Novkën që kishte. Por grupet kishin dyshimet e veta se mund të ishin të konspiruar. Për këtë arsye, ata vendosën të tërhiqen nga terreni dhe survejimi për disa ditë, duke u zhvendosur në qytetin e Shëngjinit, në bazën e financierit nga Dubai.
Nardim tha të shkoja në Shëngjin në shtëpin që si pas ti përkiste personit nga Dubai dhe që kishte finansuar vrasjet e Sakatit dhe Qorit. Disa dit më pas, Nardim më mori në telefon dhe më tha të kthesha në Vlorë dhe të vazhdoja punën pasi kishin marrë informacion që personat që ata kishin objektiv për të vrarë nuk dinin asgjë. Gjatë kësaj kohë plani ndryshoi. Pasi kthehen personat, nuk do t'i gjeja unë por Biondi dhe fshatari. Në këtë situatë unë u gjenda në siklet, pasi ata do të më tregonin vendin dhe unë duhet i vrisja, gjë që nuk doja ta bëja. Për këtë arsye unë i shkruaj Nardit që më duhet t'iki në Spanjë, por ai më tha që mos u mërzit se edhe 2 ditë dhe do ta kryejmë se s'bën këtë punë. Por me sa duket, Amarildo nuk ishte i vendosur për ta kryer tashmë punën deri në fund. Dhe këtë e kanë kuptuar edhe personat që e kanë paguar për të larë sapet me dy rivalet e tyre në qytet. Ndaj, ai filloi të bëj lojra, të cilat, siç ai thot, nisën ta beznisin Nardin. Nardi u bezis shumë nga këto mesazhe, sa më tha dil dhe shikoj lajmëroçunat, por pasi u ndola u kapa nga policia. Këto bisedo u konfirmuan edhe nga akt ekspertimi që ju bë telefonit Amarildo Nikollit, pasi ai u arrestua nga policia. Nga ku doli, se u dhe si ti në këtë mision për ta vrarë Sakatin dhe Qorrin, ishte Leonard Luzi, i cili siç tham, mbante pseudonimin Daku dhe Daku 123, i cili, pasi i e porosia Amarildos për vrasjen, e këshillon të mbaj veshur këmish me mëngë të gjata si dhe kapele. Po kështu, si pas grupit e tues Del Qar, edhe roli Erion Zeinos dhe Muharem Koroveshit, nga ku verifikuan edhe lidhjet shoqërore të Ines Hajrulla dhe Ervis Matodashaj me njëri tjetrin. Por, edhe aktiviteti tyre kriminal në qytetin e Vlorës. Ines Hajrulla i datëlindjes 1992, lindur dhe banues në Vlorë, dhe Ervis Matodasha i datëlindjes 1983, lindur dhe banues po në këtë qytet, kanë lidhje shoqërore të hershme me njëri tjetrin. Hajrulla që njihet edhe me pseudonimin Ini Cones, dhe pas vitit 2017 ku mbeti plagosur, edhe me pseudonimin Sakati, dhe Matodasha me pseudonimin Coke Qori, njihen po kështu se të përfshirë në aktivitet kriminal, ku konkretisht disponojnë të dhëna sa ata operojnë në formën e një grupi kriminal në qytetin e Vlorës, me tendencat vrasi me paramendim, trafikim të lëndve narkotike, si dhe organizim të palejuar të lorave të fatit, ku nga të dhënat rezulton se Hajrulla është në rolin e drejtuesit të grupit kriminal, ndërsa Matodashaj në atë të antarit të grupit. E gjithë sherri përbastet me sa duket ka nisur në vitin 2023, ku Hajrulla besohet se ka prishur balancat në tregun e lorave të palishme të fatit në qytetin e Vlorës. Çka duket? Se mund këtë lënë të zemruar keqa zidika. Nga të dhënat e marra në rrugë operative në periudhën e muajit mars 2023, këta shtetas kanë filluar të kryen aktivitetin kriminal të organizimit të lorave të fatit, konkretisht ato të basteve sportive në qytetin e Vlorës, çka përputhet edhe me deklarimin e shtetasit Amarildo Nikolli, që një nga arsyet e vrasjes ishte marrja në kontrolle e lorave të fatit në këtë qytet. Po kështu vërtetua edhe thënia Amarildo Nikollit që Leonardi e donte të vdekur Matodashaj, apo njohur ndryshe si Qorri, pasi ky i fundi del se është i përfshirë në plagosin e vëllait të tyre 10 vite më parë, dhe se ishte mirë që vrasjen e tij ta bënte pa mbuluar fytyrën, pasi ai ruhej edhe më shumë se vetë Sakati, në këtë rastin e Hajrulla. Po kështu rezulton se më datë 22 mars 2013, persona të paidentifikuar kanë qelluar me armë zjarri në shtetasin Erik Gerzeno, i datëlindjes 1989, lindur në Vlorë, i cili mbeti plagosur rënd në mjetin e tij tip Focus. Në lidhje me këtë ngjarje, në atë kohë u bë arrestimi i tre shtetasve të shpallur në kërkim, midis tyre dhe Ervis Matodashaj. Më pas, çështja rezulton se është pushuar, çka përputhet me deklarimin e dhënë nga Amarildo Nikolli se vrasja e Matodashaj do të bëhej për hakmarrje. Pasi Erik Gerzeno rezulton se ka qenë i plagosur dhe njëri nga autorët është Ervis Matodashaj, Leonardi e kishte porositur Amarildon që vrasjen e Qorrit ta bënte pa mbuluar fytyrën. Kjo për arsye se ai fshihej më shumë dhe ishte i pakapshëm, dhe atë të Sakatit i maskuar me kapele, pasi ky fundit lëviste më shumë. Po kështu, u vërtetua edhe njohja në burgun e Pratos në Itali, midis Amarildo Nikollit dhe Leonard Luzit, që figuroni se kishin ndarë të njëjtin korridor burgu. Ndërsa Nardi i kërkonte nëpërmjet mesazheve Amarildo Nikollit të mulonte tatuazhet që i dukeshin në duar dhe krah. Më datë 1 tetor 2023, zyra Interforca në Itali kthen përgjigje se Amarildo Xhanei dhe Leonard Luzi
Kanë qenë në të njëjtin institucion vajtje dënimi, atë të Pratos në periudhën kohore 2015-2018. Po kështu Amarildo thotë se është këshilluar nga Leonardi që të vesh këmishme më të gjata, pasi ai kishte tatuazhe në nën krah, para krah dhe në pjesën e sipërme të pëllëmbës së dorës. Fakt ky që përputhet edhe nga kqyrja e pjesëve të jashtme të Amarildo Nikollit. Por nga zbardhja e bisedave të kryera në numrin gjerman të telefonit që Amarildo mbante dhe komunikimeve që ai kishte me Leonardin, ky fundit është interesuar për të kryer edhe një vrasje në Lezhë. Por këtë vrasje, ai donte ta bënte pasi të mbyllte punën me Sakatin dhe Qorrin në Vlorë. Gjë që nuk u bë mundur. Të sisoj, edhe vrasja në Lezhë mbeti vetëm në tentativë. Pasi Amarildo Nikolli të kryente vrasjen e Qorrit dhe Sakatit, atë duhet ta merrin me motor ose makinë fshatari. Një person që Nikolli tregoi se ai kishte thënë që kishte bërë edhe një ngjarje tjetër ku kishte plagosur një person. Ku në komunikimet në aplikacionin Signal, Daku apo Daku 123, identifikuar si Leonard Luzi Zeno, i shkruan Amarildo se në muajin tetor kishte marrë porosi për të kryer një vrasje në qytetin e Lezhës. Ku ai do të merrte pjesë vet dhe ku shuma edhe këtë herë do të ishte 200 deri në 250.000 euro. Dhe porosinë kishte bërë sërish personi nga Dubai që kishte konflikte me drogën me viktimën e tij. Por pa shkuar te Lezha. Fillimi ishte fillimisht. Të mbaronin punën me Qorrin dhe Sakatin në Vlorë. Por jo vetëm kaq, por të shpartallonin të gjithë grupin e tyre. Dhe për këtë Leonardi i jep një sjarrje Amarildos, ku dhe i tregon planin dhe se çfarë do të ndodhë në muajin shtator, pasi të kenë larguar të Mines, Hajrullan dhe Ervis Matodashaj. Në një nga mesazhet Nardi i shkruan Amarildos, në fund të shtatorit do bëjmë atë të madhen. Amarildo thotë se kjo bisedë ka të bëjë me ngjarjen që do të ndodhte në Vlorë. Pra pasi të realizojnë vrasja e Qorrit dhe Sakatit do të gjenin në lokal grupin që kishte mbetur dhe do t'i pristin të gjithë. Po më datë 7 gusht 2023, Daku i shkruan Amarildos për Sakatin, në të robëve të shkoj. Edhe pse u kërkuan të merren në pyetje lidhur me motivet përse ishin në kërkim për t'u eliminuar, Ines Hajrullah dhe Ervis Matodashaj, rezulton se fill pas planit për t'u vrarë janë larguar nga Shqipëria. Gjë që u vërtetua nga sistemi Teams. Njëri është larguar nga porti detar i Sarandës, dhe tjetri nga pika kufitare e Hanit të Hotit në veri të vendit. Por ndërsa Amarildo Nikolli nuk mundi ta identifikoj dot personin me nofkon fshatari, të gjë e bëri policia. Ky person rezultoi të jetë Muharrem Koroveshi, alias Muharrem Islami, apo Muharrem Yftaraj, banues edhe ky në Vlorë, i cili u arrestua me urdhër të SPAK në muajin shtator të vitit 2024 në kuadër të operacionit policor Trekëndshi. Njohja e Amarildo Nikollit me Erion Zeinon, i njohur me nofkun Biondi, u vërtetua edhe nga pamjet filmike të një lokali, ku ata kishin qenë në shoqërinë e njëri tjetrit në Vlorë. Nga pamjet filmike të dokumentuara më datë 7 gusht 2023 në një lokal në Lungomare, rezulton se nga kqyrja derse në këtë datë, në këtë lokal shfaqet shtetasi Amarildo Nikolli, i cili shkon në një tavolinë ku ndodhen dy persona të tjerë. Më datë 7 gusht 2023 nga kamerat në lagjen Ujë Ftohtë, konstatohet një automjet tip Toyota Yaris që futet në parkingun nën toksor, nga ku dalin dy persona që shfaqen me shtetasin Amarildo Nikolli, nga ku delse pronari këtij mjeti është Erion Zeino, i njohur si Biondi. Po nga hetimet rezulton se financuesi vrasjeve në Vlorë, që banon në Dubai dhe ka banesë në Shëngjin të Lezhës, nuk është bërë i mundur të identifikohet. Dëshmitë e Amarildo Nikollit u konfirmuan edhe nga thonjit e bashkëshortes së tij, e cila pohoi se Biondi dhe fshatari vinin e takonin shpesh Amarildon dhe mbanin pistolet me vete. Ndërsa në komunikime Amarildo Nikolli mbante emërtimin Djalli. Leonard Luzi, Daku 123, porosit Amarildo Nikollin, djalin që të blej këmishë të madhe dhe të lëviz me motor elektrik. Edhe me atë me vedi, ja kthen djali duke nënkuptuar pistoletën. Djali thot se personat janë terrorizuar sepse kishte parë sot. Më datë 4 gusht 2023, djali shkruan Dakut 123, atë vishëm dhe të shoh atë ndokund. Por në bisedat e në vazhdim kuptohet që Leonard Luzi ka njohje të mira brenda policisë, të cilët kërkon t'i përdor për të bërë kontroll personave që ata kanë në plan për të vrarë. Djalin shkruan, duhet të thrasim ata të zitë, nënkupton policinë, për të bërë kontroll dhe duhet një person për të mbajtur çantën. Daku 123 i shkruan, të pyes kushën. Në një moment, Daku 123 e pyet djalin se çfarë po bën, dhe ai thot me telefon në dorë. Avash, avash, i thot Daku 123. Djalli e pyet Daku 123, a keni ndonjë plan këndej? Ke ndonjë ide se këta janë trëm të gjithë, janë fut atje ku ndodhi me fshatarin?
Që objekti atentatit janë dy vetë, kjo duket dhe në komunikimin e datës 5 gusht 2023, ku djalli e pyet Daku 123, K, atë apo tjetrin. Daku 123 i përgjigjet, një duhet se s'bën, shpejt aty e keni, do i bëj, përgjigjet djalli. Po, në këtë biseda, në mënyrë të pashpeguar, dele dhe emri një personazhi të rëndësishëm të krimit në qytetin e Shkodrës. Midis këtyre personave duket se ka pasur një dërgim foto nga djalli tek Daku 123, ku ky i fundit i thot, ky ishte ai që thoshte në Shkodër dhe më pas është mesazhi Dorian. Dyshohet se ky emër është ai personi Dorian Tuli, por nuk kuptohet pse nuk është përmendur ky emër. Daku 123 dhe djalli flasin për një punë tjetër. Dyshohet në shëngjin ku edhe po shkoj keq e 15, por duhet të marrim lekët fillimisht. Do flasim bashkë për ta kry, duket se i thot djalli Dakut 123. Më datë 7 gusht 2023, Daku 123 interesohet se çfarë bëhet andej dhe a ka ndonjë lëvizje. Djalli e shkruan se nuk ka lëvizje dhe ngrej dyshime se mos kanë lëvizur. Po ai sa kati aty është, pyet Daku 123. Djalli e shkruan se shokun, asë kam pak unë, se po e pam. Por si që tashmë dihet, Inesa Irulla dhe miku i tij Ervis Matotashaj i ja hodhën paqe tek të herë. Ndoshta të ndihmuar dhe ata nga ndonjë informator që i kanë bajtur në kontakt në lidhje me lëvizjet e dyshimta në qytetin e Vlorës, që kishin ardhur për t'i vizituar. Atentat, që për Sakatin, do t'ishte i tretin e radhë, pas ati i kumbeti i plagosur rënd në vitin 2017, ku dëmtuar në gjymtyr, dhe ati të vitin 2019, ku u qëllua gjatë kohës si po pinte kafe në një nga lokalet në Lungomare. Por është kjo e vetë një ngjarje kriminale për të cilën Amarildo Nikolli ka zbërthyer. Apo në vazhdim, do të mësojmë nga goja e tij, edhe për ngjarje të tjera të rënda që kanë ndodhur së fundi në Shqipëri.